Policia kufitare në bashkëpunim me sektorin për narkotikët në drejtërin vendore të policis Shkoder kanë goditur një tjetër rast të trafikimit të lëndëve narkotike. Janë sekwestruar 5 kg e 500 g kanabisativa, dhe janë arrestuar dy persona. Të arrestuarit janë Ismet Shehaj, 37 vjeç banues në Tiranë, dhe Gazmend Koçi, 26 vjeç banues në Tiranë. Gjatë kontrollit të ushtruar në pikën e kontrollit kufitar në Muriçan, në automjetin tip Volkswagen me targa AA048NG, u konstatua se në pjesën anësore poshtë dyerve të automjetit ju gjetën të fshehura dhe ju sekuestruan në cilësinë e provës materiale 10 pakut të mbështjella me letër në Triban me 5 kg 500 g lënd narkotike e dyshuar e lojit kanabis sativa